Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Kryetari i Parlamentit të Maqedonisë së Veriut Afrim Gashi, i cili qëndroi gjatë javës në Washington, tha për zërin Amerikës se shkupi do t'i miratojë ndryshimet kushtetuese që janë kushti BE-s për procesin integrues të vendit. Kryeministri Kristian Mickovski ndërkohë shprehur se ai nuk i mbështet ndryshimet kushtetuese. Megjithatë, ai tha se politikanët shqiptar duhet të bëjnë kujdes me trusninë për të përfshirë pakicën bullgare në preambulën e kushtetutës, pasi bëhet fjalë për një çështje të ndjeshme që ka të bëjë me identitetin etnik e kulturor të shumicës. Gashi gjatë bisedës për zërin e Amerikës i hodhi poshtë dhe kritikat të opozitës shqiptare për përbërjen etnike të delegacionit qeveritar të Maqedonisë së Veriut, që po merr pjesë në takimin e nivelit të lartë të NATO-s në Washington. Edhe këtë vit në Tetov, duke filluar nga 16 korriku, mbahet vera kulturore. Gjatë kësaj kohe janë parapara aktivitete të ndryshme sportive, artistike e kulturore, që nga koncertet muzikore, ekspozitat e artit, shfaqjet teatrale deri tek netët e filmit. Nga komuna e Tetovës thonë se këto aktivitete janë tradicionale, kanë për qëllim të afrojnë qytetarët dhe kulturat e ndryshme që jetojnë në këtë komunë. Nga komuna e Tetovës kanë bërë të ditur se janë në konsultim edhe me sektorin për punë të brendshme që disa rrugë në pjesën qendrore të qytetit të blokohen gjatë orëve të mbrëmjes, që këto aktivitete të zhvillohen në një atmosferë festive. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Vala e të nxehtit në Shqipëri ka rritur infarktet, problemet e tjera kardiake dhe disa shqetësime shëndetësore në popullat. Drejtori i përgjithshëm i Qendrës Kombëtare të Urgjencës Skënder Brataj tregon se vetëm javën e fundit 10.000 qytetarë kanë kërkuar ndihmën e urgjencës. Më së shumti janë humbje ndjenjash nga nxehti përvlues, por dhe probleme kardiake tek pacientët kronik. Këshillohen të gjitha grup mosha të reduktojnë lëvizjet në orët e piku, të qëndrojnë në ambiente të freskëta, duke konsumuar sa më shumë lëngje. Presidenti Vjosa Osmani e ka përfaqësuar Kosovën në aktivitetin përmbylljes të samitit të NATO-s në Washington me ftesën e presidentit amerikan Joe Biden. Është hera e parë në histori që Kosova përfshihet në një samit të Aleancës së Shpresës dhe për këtë u jam mirënjohëse personalisht. Presidentit Biden dhe Shteteve të Bashkuara ka theksuar Osmani. Presidenca ka njoftuar se në përfundim të samitit Osmani ka biseduar me Biden e me liderë të tjerë nga disa shtete të botës. Sport. Komiteti i arbitrave të UEFA-s njofton se François Letexier nga Franca do të jetë arbitri finalës së UEFA Euro 2024 me Spanjës dhe Anglisë, që luhet të dielën në 14 korrik në orën 21 në Olympia Station në Berlin, Gjermani. Francezi 35 vjeçar, arbitër ndërkombëtar që nga 2017 ka gjykuar tashmë 65 ndeshje zyrtare të UEFA-s në karrierën e tij. Në turneun final të Euro të këtij viti, ai ka gjykuar 3 ndeshje të fazës së grupeve, duke përfshirë Spanjë-Gjorgji, Danimark-Serbi dhe Kroaci-Shqipëri, si dhe ishte arbitër i katërt në ndeshjen hapëse mes Gjermanisë dhe Skocisë në Myni. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.